Foltore e deputetëve të PD të përjashtuar nga seanca e kësaj të enjteje, u bë podiumi i vendosur jashtë parlamentit, ku mbështetësit e opozitës ishin mbledhur për protestën e radhës. Kjo edhe pas tentativës që deputetët bën për të hyrë në kuvend, ku u ndaluan sërish nga garda e Republikës. Sali Berisha ndoqi këtë zhvillim nga Selia Blu dhe pasi konfirmoi se hyrja në kuvend ishte e pamundur, ju bashkua protestuesve. Ish kryeministri paraemëroi se nëse nuk do të zhvillohet debati me mocion, ku kryeministri Rama të jap shpjegime për marrëdhënien që ka pasur me McGonigal, atëherë protesta e demokratëve do të zhvendoset në Surrel. Le të betohemi këtu që ai mocion po nuk u bën parlament, do bëhet në Surrel. Paqësor, urt, urt e but, por, simboli shtjellat keqës është Surreli. Ai nuk pranon të na vi këtu. Ai nuk pranon të vi atje. Atër ne do shkojmë atje ku struket aju. Paqësisht, doja numrojmë të gjitha të mocionit. Po doli me dhënë përgjigje mirë, po s'doli e të rria aty se nuk e prekim, por Surreli do t'jetë objekt i revolucionit paqësor. Kreu i PD deklaroi edhe njëherë se revolucioni që opozita ka nisur do të arrijë suksesin në rrugë paqësore dhe jo me dhunë. Ju duhet keni besim se forcë nuk është vetëm dhuna, forcë është dhe paqa. Dhe ne do fitojmë, revolucioni ju do fitojmë, revolucioni ju është i gjithë shqiptarve, rovë Shqipria, rovë Shiu, fitore, fitore, fitore. I pranishëm në protest, alati kryesor i Sali Berishës, Ilir Meta, deklaroi se shqiptarët nuk do të lejojnë që edhe një tjetër institucion, siç është parlamenti, të merret peng nga Rama. Kemi një kastravec i cili kërkon të provokojë shqiptarët në ndjenjën më të fortë të dinjitetit njerëzor dhe të atij kombëtar. Ne pluralizmin politik nuk e këmbejmë me asgjë, sepse pluralizmi politik është tylla e Shqipërisë demokratike, është garancia për të mbrojtur të drejtat e çdo qytetari në këtë vend. Koha po ndryshon, pranvera po vjen, në 3 mars jam i sigurt që mimozat do shpërthejnë. Pas rreth 2 orësh, protesta shpërndahet, me vetëm disa tymuese hedhur ndaj punojësve të policisë. Qersa populli bujar! Pas mbylljes së protestës nga Selia e PD, Sali Berisha theksoi se protesta e 3 marsit nuk ka lidhje me vendimin që pritet të marrë gjykata e apelit, sa i përket përkatësisë së vulës së Partisë Demokratike. Protesta e 3 marsit s'ka të bëjë fare me gjykatën, sepse ne e kemi vendimin e gjykatës. Ne e kemi vendimin e gjykatës. Ne i përmbahemi atij parimi që i përmbahen njerëzit e lirë në gjithë botën. Njerëzit e lirë në gjithë botën krijojnë një parti, shkojnë në gjykatë, regjistrojnë partinë e tyre. Bëjnë ndryshimin në statutin e partisë, shkojnë në gjykatë dhe bëjnë ndryshimin e tyre. Gjithçka tjetër lidhet me Edi Ramën, nuk ka asnjë lidhje me gjykatësin. Nuk ka asnjë lidhje me datën e gjykimit.